sponsor gjeneral për këtë sezon. Luxman, Rruga B, Prishtinë. Qa, qa ki bre, qa ki? Të natës s'p'i lon me flejt të mëshil. He që ko? Që i he? Po s'ki faj ti valloj, ka faj ai djali jem, që e qet nonën e vet në acar, këp që to. Eh, jo valloj, fmit haramit në ditë sodit, be, a lihet me nona vet jashtë? S'lihet, ai nxet atje me nushin e vet, unë e ka, të dasht më ngri, Nësh me më lëshu edhe një dy pinguina që sajde. Po, po, që ti shki dert ma të madhe, ja. Ti i ki leshin ty të nxenë. Unë e ka në beton kom flejt. Po. E, çfarë ku o ardhë, nona me flejt jashtë, me macë. Ma qërë. Hec ko, hec ko, mës. Ma valla. Që? U griva për ftoftit. Që që? Ue në në fot? Hej! Zhvi, e zhvi! Hej, hej! Që po bën more këtë? Ha? Që i ka bën këtë shtrit? Hajde, hajde, mangë. Alla, ile, a je normal, qysh më këtë ftoftë i ro jashtë? Ka qitë shkëlzeni jashtë, bësh më shqiponjën. Ka qitë jashtë? Po, me ma qërë kom flejt. Ku, u që që? Më shë, më shë, më ma tu të moqën, më shë tët. Ka shë shtris? Më shë tët. Ej, a është normal more nonën me qitë në këtë ftoftë dhe vetë, me nejtë shtrit? Shumë, i pa ftyrë, i pa edukat, si vjen marre me qitë. Zoti e vroftë. Amin një ora, bile zhët. Më e kur dritë barë me sy, më shpafshin, dhe ju më gri, Të natën e gatë, pa e sha undër me babadima. E për çka të qiti? Shkëm bo shanën e. A din që ka blej shriponjës kirrin? Ha? Po, tha pe me një krug. Jo teka, i thash jo s'po du me gra. Tha mere, i thash jo s'po du, mere, e mura, tu jec me kerr, u kall kirri. Qysh u kall? U kshi. U pi presko ka konë. Po dhe një thash, e shë i meqëm ti ti budall, do kështë kështu të për i meqëm. Edhe një thash, u kirri që laj i prisht, u kall kirri, më që të për i shpish, për një kerr. E, more zot, çfarë kohe na ardhë, nonën me qitë në të ftohtë, vetë me flet aty. Po, për lashtë, e, më rëndësi nona shë lashtra. Hej, a din çka? Po hi unë mrena, po, po ti ndreqi punët me Shkëlzenin. Po, shaloj. Ja bëj të shysh, ja pështjele, të lë ty të pafajshme. A kur dënë ti çka je, vra? Veç, një 50 euro që ki, tani ja bëjnë të shysh. 50 euro? 50. U valo, pasha shikon, pasha Allahun shikon, pasha Zotin shikon. A më jep masanej? Masanej ti, unë i kam 20 i kam bish. Po, 20, 20. 20 i kam, para ma shpirtit, që do i kam. Ani edhe 20. Ma më shmi më shit punë, po hapa i hangsh. Mëre Allah, i shallë infuzione i pin. Mëre dashtë Allah i shit i shtit të në gjap ato mi hongër hapa më smu me shku në spital. Mëre, jo, jo, mëre jo, recepta, nale, jo, nale, jo, nale. me, moj. Jo, mëre, jo. moj. Jo, mos më nem kështu. E, I valla. dhe që s'po du me hongër. E, valla, ndash tash, e dëna të. Allah, Allah. E, Hajde, po e dash. Nejse, hajde. Hajde, unë- Masanej, kemi me dhënë dhije. Ma po kot na pak unë si të edhe një dy minuta po flej e të një këshyri bëj diçka unë. Hajde, o kuri. Hajde. Tani që kone sen? Po po kërgjëm ti, kre kërgjëm, i kërgjëm, i mu, hajde. Inshallah bile në herë të shahoj, në tuja familjes të unë që ma tu të macën be shpirt. Maci! Mraci! Ja iki, garanta. Vëllojnë, më dhemë të kë Arjoni, të kallzoj drejt. Edhe mu veç e lëshoj edhe pak zonin se s'pe ni mirë. Pret. E Diona të kojt. Hajde shterq. Ku jeni çifti më i lumtur? Që vëllojnë të ernu jetën si graf. Që që Big Brother, a u kënaq Po, krejt. po, kjo Diona që e kish pas bobën smute që ish dole. Pa çfarë më fore kanë? E po ve këto që ja kishin ndru zorfin asoj gjenetës këshëre. A e pa ve atë Edin që shu dhejtë? Ua le, le, bre, që ty. Po ngëm. E poshtë në nën po, që të ka e, dhe shumë të reke. Shë, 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 qa thejke? Ky me sen, tha, dola pak, tha, me mora e të pastër. Po, a, interesant, pas ka lujt njëre, a peshe në dimër me dol jashtë. Ty be verës e lëtsha, s'dilke. Ty be ndi, tha, mrena tim, tha, po pin cigare, dola Po. që të për marajrë. Pa, dhe, po, s'ku me dit pse u dol, mëre. A të tha naj sen ty pse u dola, Ty pse? be për qef, tha. Kështu kesh, ke rrë, u knaqke. Po, a interesant. Bile më tha, po këshyre tha me martu. Shë, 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 me, Me me nej. Ty be me një farë miliarderi, tha, zotni, tha është. Miliarder, Sa a për dite, fejzëllau. a dite me kanë? Nuk e di, s'përmeni emra. Veç, e përmeni, tha, kur gjithë tha s'ju kum bo, që kum ju bo, tha aty në vdeve. Që të fol be? Nuk e di, për çka ka pos. Ku me ditë mëre? Ku, ku, hej, mos po na bën naj sen keq, ajo. A tha naj sen tjetër, a naj sen a? Ja, s'përmeni diçka veç. Shtar, si fal nëse di naj sen, hajt. Nuk di më që ku me folën, e? Fal ndash me ta qit një çaj. Ja, s'po du çaj ty be. A veti Por, për, e vesh. për mu naj sen se jam kon pak pa qef, prom. Po ty be s'ka përmeni, hiç. Shë. As ty, as këto. Veç tha, kur gjithë tha s'kam po, që kanë me po. Ani pro, le të rënë që aty pro. Ma si s'pas ka po, s'kina me po. Beb, Ty be si janë ike asoj. dy herë pas ka thonë që të sen. Do me thonë shumë serioze koka. A keni mi thonë aj sen? Shko thuj që ashtë që thash. Ku Thuj rre që aty, fla ditë. Ha. Se ka nevojë. Ha. Në qoft, unë të le të gju një guri kënej ka dritorja. Hej, more. A pe këqyrën bigun? E... Pa lebe fotja asoj se pas ka lujta e falëpe. Po, ajo gjithë e lojtë të konë. Ma të Edhe- thësha. Ma t'jo dosh me nxjerr, gji. Pasha të lumin Allah, ma t'jo dosh me nxjerr, po... Se kom nxjerr. Vallaj, beb, ti s'po më ngan. Pse s'po të ngaj begji? Po ma ti atë kom thonë. Qa më ke thonë? Nonën tone me hek pi shpis. Zullum po m'bën. Që e ka meritu me nejt qaty Shumë, jashtë. shumë gji. Shumë se pasha të lum... Gjëna, apa gjëna. Qu bënja do bëk se nështë unë tu, pasha të lumin Allah garant unë tu. Që të veti gji. Plus e nona em, qu bënja një dëk se akona asoj. Hatrit, sa ja nuk e meriton. Dije, veç për ty pe bëj. E meritoj, se meritoj. Apa gjëna. Oj, bre, zhat. Ej, oj, në në fot! Qa ki, bre, qa ki? Ku, ku, çka, çka më thanë mu ata çka niva, në o zë. Çka, çka the, çka the, çka niva? Ku, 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 ku. Thanë? Me, me, men, Shqiponja, po dhe kemi pru nonën e vetë këtë me jetu. Kush me pru nonën e vetë? Valla, gjashtë niva. Jo, pasha të madhin zhat, unë e gjallë, ajo me hinë këtë shpi teme është në argivëll, në tabut. Nuk e di vesh, s'pjavnike për ty. Ishin shtri, dytë, keshin, këshyshin filma, u knashin. Edhe Big Brotherin e këshyshin, a? Po ty be. E mrom ta ju ku, bre harama. Unë pasha Allahin ajo vjehen këtë shpishin. Ajo nona shojnë këtë shpishin unë e gjallë. Më shi thofsha vetes, po, të shi. Valla, në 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 fot. Po më dhim e shfort. Po të kallzoj drejt. E di, valla. Kështu e vlodi me ta bo këto. E, vish vdekje, vish vdekje, shë shdiun. Gjallë për gazhe. Po këqyri edhe pak, unë mos po bëjnë ai sen. Bën, bën, të bësh ka të mundësh me bo bëshe. E janë tu. Po, fort. Fort je mobile, më ka ngri luksi po m'doket për shtaftit. S'kam që me të bo atë. E, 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 shë, a pithush së një ponjës me ma bo një hot dog. Hot dog? Po, hot dog. Hajt. Po, Kallzoj, që kona e sen apet. Me t'i nxonë shashe da ka prollet e baba dimnit me t'i ka për vesh mundëzi, se unë ngriva. E, më në në fat, ani u qu i ka thonë shtirësit, kur gjo s'kom bo, qa kam ju bo. Po dhe Shqiponja e meqme është që, pasëll për vete, asoj do bë këtë thotë që aty, shtrik. Se meriton, ma mirë me ongër ti, s'meriton. Plok, për që s'mushet men, unë veç ato e kom bo. Hajtë një s'pja bëj ma shumë. Po ku meriton e më ngër buk ma të mirë. Aj. Uha! E më o fot me në më nëjë sen, me në më nëjë sen, se e ka do më ngri pa sa lojnë. E ka do me shku dëm. O, ja shka është bën kështu. Nanosh? A pe ki ftoft? Ja, pik ftofti. Shumë nxehtë e kam valloj. Vishë ula që do dhe shyrë që u ka boshë, jo, di sa është këshmena në kërë të unë nxehtë. Ani sa rrishe që të pra të unë nxeh, qa si fshishe shkallët kejt ishin me akull. Punë e jotja është kjo, s'është punë e jemja. Edhe, çka nivon që po do me pru ti nonën tonë këtu, me jetu me neve, ku pe merret guxim ti me shti nonën tonë në shpi tem? E, Po thua? Po e thash. Valloj, unë e veç t'çosha aty te ajo atje. Jo, s'ke nevojë ti me më çu te ajo, se unë e kam shpinë tem gjënë e gatë. Edhe ajo e ka një shpi gjënë e gatë, nja 2 metra. Bë mire, po ta më ne pasha. Po më, më i shtrig, më qysh s'po t'vjen marre me përmen nonën tem, po e di që nona më ka dek mu. Ku të ka dek nona, a? O ku? Po të në ngunë me jo kishe. A një ishalla në xhenet, më shumë mërzit. Faleminderit. Ja, valla, që ta di dhimtën. Qe shtrig je boll. Shë dita. Plus edhe nonën ma përmen. Po qe, në shpirt mirë jam ta kom pru do bukë. Hajt, kap, Bukë? Kush lypi bukë? Unë e kom hongë më herët kesh me hangër që i bapa. Hiç s'po më vyn kjo. Unë që jam, le që të në është aja e pi maçesh. Se maça është unë. Bëfsh hajrte, hajt! More, qysh s'po të vjen marre, të në ato të zeza i bëm, plus je ka gja një farë krenarje. Jam unë krenare, jam të në të mirat e kam unë, jam, jam diva. Pesh, pore që ja për senet që i bëj. Hajt bëj e bëj, them për kujt mos ta shoh sharapin. Hec. Hec ti kështu një film aty. Allah, Allah. Inshallah po mos një men. Ma mirë filma se me najt me ty. Shtriga. Normal. Gjyshe, a je tu hongër tosin? Jo, më shpa ho tostin. Më një dirë. Më është tani në shpi që jam. Qa bo në omori? Oh, Omar, qysh kalove në shkollë nënë? Mirë. Qysh të eci dita nënë? A të shkoj mira? Mhm. Vash mi bo, ha, ha, nënë, ha, she. S'ki hongër garanta, oh, ku, ku, ta, Mm, Që ata lepi vesh pak e qapin, bre. A vesh pak me ku, ku, ma bëshe. Valla, jo, mund t'jam pak, jam mund që shkëm. Oho. Qa po thet mësushja? Ha? Qa po thet mësushja? Që ku i ka parku drutaj? Së tosin? Ha? Që hongra, që hongra. Mu kap prej të ftoftit në gojë. Mm. O knaqe. Shumë. E mirë? Mm. Që mërë prej të ujit? Që mërë prej të ujit, më shumë hapër e fyre? Që mërë prej të ujit? Shmla shen. Ja, shkom qore. Fot! Fot! Që ku tërë derezja me lepi pjatën, qu fot, kape, lëdhe trunin. Ja! Mu me morë dita këtë, s'lejej kurrë. Mëre mos të menon që e kum hongër unë. Ajde, bishmillah. O, Shkelzen, ke flejta? Qa u dajtën, u dajtën. Kush bre? Me gjenetën, pasha t'lumin Allah pa. Jo veç fort. Po pasha ra bastër e kom lu e gji. Jo thash, tri dit i kam fure më kom bashkë që. Që me që shkoj ka? Pa të ko gjë shka jeta filma tërë që e gji. Aj me dede, aj. Le, Qa bone de? sa më pasha t'lumin Allah që të ndi... A në ma foto gjishkja? Të nderuara vjehra të Republikës të Kosovës. Vallaj, s'di apo mujnë sytë. Se me shto s'është fort mirë veç. Unë, si kandidate për kryeministrin e vjehrave të Kosovës, kam ardhur me disa premtime të cilat dhe do t'i mbaj. Pika e parë. Nushet do t'ju bëjnë hyzmet vjehrave. Me ose pa qare. Sepse në pushtetin tim vjehra do të ketë shumë të drejta. Sa i përket kolegëve dhe kolegeve të mia pensioniste, do t'ja u rriti pensionin. Nuk ka mu pension 80 euro, mos me dalë jaranit. Ja, në pushtetin tim, do të jetë shumë, do të jetë, pensionet do t'i kenë 5.000 euro, do t'i kenë pensionet. Pse? Pse mos mi pas pensionet 5.000 euro? I hynë për hapa, e qesën vete. Pra, pika e tretë që do të bëhet. O, vallojnë, e zoja, që që thejka? Që me po mirë fol be au gojë. Do t'i lëshojmë vizat. Vish për vjehra, vish për vjehra. Pa nushe, nushe s'kanë çka lypin në aeroplan me vjehrën. Hiç, vjehrat kudo që t'ja u do zemna, mujnë me shku pa viza. E katërta, ju vjehrat e mia të dashura, e dini shumë mirë se çka keni hek në kohën e kaluar, por do t'ju kompenzohet tani. Nëse jeni vjehër, Aplikoni online edhe keni me pas një banesë t'juvën edhe do shene tjera. Për më shumë, flasim e, në foltore të tjera ku do të takohemi. Nga unë, Nana Fat, si kandidate për kryeministre të Kosovës, më votoni mua me numrin 69. Ju dua të gjithave. E kom dit, pasha të lumin Allah, e kom dit. E kom dit. A pse? Veç e kom dit që ka me mrri, apet. E kom dit që ka me mrri. E kom dit. Vëllojnë të mirë të ju për veti. S'ka me lëshu komsh. Që tash s'guxon as mi bërtit, as kurgjë. Veç është me prek, kërcënim menjëherë. Pa pa kallzoj, kallzoj, pa ka shumë kallzoj. E, i ka ardh dita. Kom gabu. Kom gabu. No, na, no, na. Na, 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 na. No, no. Hajde, Leshk. Hajde, o, o, yll. Oj, pehri, bre. O yll i familjes. S'keni nevojë, s'keni Mirë se nevojë. erdhe Nana Fat. Mirë se ju gjeta të nderuar elektorat, E të nderuar pjesëtarë të familjes, i nderuari Shterq, i nderuari Shoroni im, e nderuar Roshorojk, e nderuara publik dhe të nderuar të gjithë ata që po na shikoni këto momente, e unë si kandidate për kryeministre të Kosovës, Jam shumë e emocionuar për këtë post. Unë dhe partia ime e PVK. Bravo! Bravo! Bravo Nana Fat! Faleminderit, faleminderit. E, e kemi marrur një fushatë elektorale. Bravo! Bravo Nana Fat! Bravo! A po nolësh me sa brava ta rrosa me dy grusht që shqipojnë ftyrë ta shky ftyrën. Ma Po një. bro, mirë e ko. A, këtë lënë vëmë bo. Këtë lënë vëmë bo. Po bro, vazhdo Nana Fat. Dhe ne sot e kemi votuar në kuvendin tonë që ju të dy, E vërtet. si çift i ri në vitin 2024, e, bashkarisht ta bani bëthe nga kjo shtëpi. Bravo! Po, bravo! Bravo! Bravo Nana Fat. Edhe ti do të me t'ardh marre, more fëmi haram, more fëmi i keq, more fëmi i poshtër, me marrë nushen, me lënë shpe unë e këto më ngri. A ki menu që s'bona kurrë naj sen n'jetën teme, qysh? Bravo. Bravo! Tash i ka ardh dita kësaj. Ec, No, edhe po ti. nerd. Që nëna po nerd. Ha? Ec, Ata ec, atë joknën tem. Ec më rrë. ata hiku. Ata atë joknën. Procedo. Joknën i jep ati jarun e tën. Hajde tash. Ec, ec, ec. I ka ardh dita kësaj. Nana Fat. E, une, arri me ty. Në gjeshe, tëna të bëj. E, ti më duhesh. Kërkësh me shmë më duft. Nana Fat, nana Fat. Hajde, hen, hen. Ka dole, ka dole, ka dole se, përshet. Ku është me rëshit? Ja, tash jam bo kryeministre, tash jam gjenë sen. Hen, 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 Po? hen, hen. Si urdhëro, nana Fat. Si që mos më ka bu dikush naj Po, po, prit, atrentat. prit. Mos u gëtjem. Mirë është tash. Gjithçka në rregull? Më në shmull. Faleminderit, faleminderit. Të nderuar kauqa. Hese, në të bukshët. Prova, po kupton. Mirë bërë që i mërtheve. Qysh? Që i mërtheve ata dy. Që është kjo fjalë ardh? Më, më fal nëna Fat, nëna kryeministre. Mirë bëre që i dëbove. Mirë bëra që i dërgova. Sepse ashtu duhet ju bëja unë atyre. Shliro, shliro. Po, po, shlirim, shlirim. Po, Shtesh, e mrashosh, të lutem mrashosh. Po, po, gjithsesi. E, qysh është jeta si kryeministre. Zoti hajr e boft. Tana të mirat e Zotit po të veshin. Tash ta mu me më rreh s'guxojnë. Me më bërtit, s'guxojnë. Me më thonë naj sen, s'guxojnë. Dorën e majtë që më vynë kështu. Edhe shta dy gishta që i përshëndeti publikin kur dalë Po, aty. kështu kur t'ja Po, bëj. qështu kur t'ja bëj. Kështu edhe shtesh, që s'kum vetë, s'na ka ra shumë me bashkë bisedu mu edhe ty, po më sherdh mundësia, qështu du, du, që më vytë me më. Hajde, e në gjënë durt. Jepi. Ma të fort. E shë zhut, a ki me më votu ti mu? Po, më ra gjështysh, ja? Kur po të them me çu atë nonën tonë në dam, po thu jo. Që qa na boni? Po ju be ndëm zemër, ju ndëm. Kena pos mënyra tjera qysh me ndëshku ato, apo kupton? Kena mujt me shti n'dhomë të errët. Kena mujtë me fëmija e bë ka 2-3 det, kena mujtë me thonë veç një gëtë ujë e ki ndite ato ka dy gërqoma, a për din, kena pos mënyra të ndryshme me dënu, shku me nxorrëm jashtë pi shpis para me se ku menu ma largën e hiç. Na mirë ja banëm që i kena qitë jashtë, se ato janë konë dënime shumë të lehta, sa janë që nuk më lidh men. Qa du me bo more unë këtu në serë, ku ku o beb qyre more, as bateri në telefon nuk kam. Qa du me bo në që patikat e reja kitë lëq, në serë të arnduhet mërë me spet, ha gji. More unë u mërdhina ti patikat. Po unë ngriva i lëp, i lëp. Ku na bre pi thu lëp? Arnduhet me speca, që? Speci, po ma kujton bobën tem, që? Qështu u kon para deke. Gjinohe, Shaboni. Kuku, ishallah nuk bosh edhe ti qështu kur të plakësh. Jo, jo, si boba e ma, jo. Sa në rregull, a gji? Ti dush me marrë masa, dush me bo diçka për këtë nonën tone. Nuk shkon kështu. Ajo gjithë neve të na qitë jashtë në shpi të na bo zullum. Kuku, e hongre bobën tana? Subhanallah. O zot i Harrova. madh, o zot i madh. Ti për Harrova. një me, tash s'po di a i ke go bobës a nonës. Shu i gjisë edhe ftëft edhe njeri bëhet budall që të plus pa para, për she. Po, shtene trunin funksion, me na çka me bo. Edhe mirë më the vëlloi, lej porët në bankën e shkova i nxjerra. Po kurse më nga mu gjithë del Po ma s'pju keq. besoj këty në të bankës, a gji. A kina i dete? Për sa ta po keshi, se merr një super ide. Po s'lumin Allah. Pasha zotin po. Çfarë ide? Çu, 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 ec me mu, çu, çu. Ku po shkojna? A po shkojna Ec te tuta? Qysh bre te t'mit, hec se e kam idenë super të mirë, guto. Ta o zemën e Po, ku, ku, kam ja mërdhi asoj nonës tone. Ec be çu, qa kime aty buzë të vjerë gjithë? Çu. Ti duhesh tash e të nderuar e të pranishëm këtu që në Mëshalla të nderuar si Alica, të nderuar televizori, nderuar në Po, po, krejt. krejt të nderuar këto, e ti duhesh me lobu për vota. Ty të një krejt mahalla, njojnë edhe mund, po mu njojnë për të mirë, të e di këtë farë pune. Po, E, ti duhesh me dal, unë ty t'jepi pare, që kom pare për bitcoinave, t'jep ka 50 euro, ka 20 euro, shkon që që dhe në shpi ju trokot. Tak, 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 qysh, mi bleja? po dhe, E ka so shkon copa e këtyne? Varet 50, 20. A, Shabon jam që më ka dek para 20 vjetë. Ha? Katër herë u donë që është votimit, s'ku mujt me taku kur. Më sharë, vesha, më sharë, votoj Shaboni, thëshim po. Pik, mjetë ke me po. Qa me po? Inshallah tash u bune kryeministre e shah. Të kryme e ki këto. Ku me shku shdo ma hollë? E, kështu shtesh që s'na ka ro me bo muhabet kur. E, ai i martu më të ana i femën, ana i shenë. Jo, dhe një asen. Po, ani bash mirë që që ti edhe i mirë edhe i dashur. Shadurën. Ti edhe i mirë edhe i dashur një. E, në në fot, ka dalë. Ha? Qka? Në për shka ki? Unë ty të respektoj, unë të këshyri me atë sy. Po dhe unë ty të respektoj. Shë nuk thash? Edhe pse boll kajli jam po. U shurroni, më Me ty shumë s'moj. Shti në burg për partin, të një jetën e gotë lu në burg. E, më sh... Ama drëgëri trunin. Që tha ma dorën. U habita, pilotin. Mere, Ama, i këshyrim, lojme qa po flitet për mu. hajde. Që bang bang. Ndro, bre. Kuku, jo kjo s'bën. Më she, më she she. A jeke? Po. O shtesh? O shtesh? Po. A, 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 o she po një që kjo apo më duket? Vallohen, po. Shëre më re? Qëre, po, është zot, ku i ka shku menja. Shuj. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuara nuse të Republikës së Kosovës. Për minuti ta ka bo. Shuj. Partia ime e re do të jetë tani në kandidaturë për zgjedhjet e ardhshme. Disa prej premtimeve që do t'i bëjmë janë këto. Mos lejoni assesi ta merrni një burrë që e ka nonën te shtëpia. Edhe nëse e ka, fakultetin kryne ato m'ja u këqyr fëmin juve. Mandej, udhëtime të shpeshta me bo bashkë me shoqe. As mos t'ju intereson çka thonë vjerrat. Çka tha? Që kjo ke këngë për ty? Po po e di e Pa, një. pa direkt për ty e pat. Shuj, shuj, shuj. Aj, ato veç folin tonë kohën që aty ty be kush nuk i ngan. 4. Mos harroni. Vjera m'ja u bo bukën gjithë. Edhe pse jeton ajo ti të shpi, Obligim e kam me jau pru bukën te shpia juve. Kështu që unë ju falenderoj dhe votoni partinë time, partinë e nuseve. Kjo do të thotë luftë. Prej këtij momentit unë e shpalli luftën me nusen tem. Je po aja veç ta shpalli ty, e nive. E shë kjo që kemi bo partia PVK. Do të gjithë qysh me ble vota sa të mujmë. Qu, Që e për minuti kjo. qu. O pashat mollin që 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 po të më shtërsh, unë e gjallë, ajo, ajo nona vetë këtë shpi s'ka çka lypë që unë ngriva, që që po të mojnë men, ajo këtu s'vjen kurrë. Ja nisa me njerë të dhe une. Që ju të dy, E kemi votuar në kuvend. Veç këthej të kërë qao. Ishe lumë gangën. Edhe po pkeshë zëra. Hajde shkoj. Vazhdo në fot. Kujdes se këtë jam... Hajde, shkojmë edhe një. Shkojmë edhe një. Pret, pret, katër, pret. Bravo! Bravo! Go! Yes! Na, unë ngrenëm. Bravo! Po në doni të Bravo! E qaj ke mami, hajde. Shkojmë. Bravo! Bravo në fot. Anë, anë. Kesh, ana, unë ngrenëm. Hajde. Bravo! Bravo në fot. Bravo! A po njohë është të rrofsha me dy grusht të trëtulloj. Nalë mo. Qashë. Vazhdo në Po, fot. faleminderit, faleminderit i nderuari, i nderuari. Të vënë jam të Hajde, shkojmë, shkojmë edhe një. Ha. Jera e gjallë, Allah. Ja dhëm dhëm të ngrohtë të jam. Dilen. Po, po. Vazhdo në Bravo. fot. Allah, Allah. Hajde, hajde, shkojmë. Ha, një.